Grumbullimi i plerave nga të gjitha zonat e Roskovicit në fushën e mbetjeve urbane në Marinc është kthyer në një problem shqetësues. Ata thonë se çdo ditë përballen me erën kuturbuese të mbetjeve, ndërsa shtojnë se edhe pse janë ankuar në bashkinë e Roskovicit, asnjëherë kërkesat e tyre nuk janë marrë parasysh. Sipas banorëve, fëmijët janë ata që shfaqin alergji të formave të ndryshme si shkakin do. Natën bashkohet erë gazit, me erën e plerave, sidomos natën nuk rrihet. Nuk kemi çfarë të bëjmë, kemi vajtur te bashkia nuk jep njëri përgjigje. Të ha miza pesyri. Faj diu, na mlidhen neve sukur jemi ne të qelbur. Po si s'na djegin, na bien ato të strumit, na i bien këtu ne. Ju jeni ankuar? Si fshat që ti heqin? Jemi ankuar, si jemi ankuar? Po kush të pyet sot? Në zonën naftëmbajtëse të Marinzës jetojnë rreth 3000 banorë.